Në amër t Allahu të fillojmë, për ti ndim, falje o dhëzim, kërkojmë, për shëndetit lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhammedit Alehi Salatu, salam ja dërgojmë, familjes e ti, shukve të ti dhe gjitha tyre që ecin rrugës e ti deri në ditën e fundit të kësoj bote. Të ndëruar, agjeruas dhe shumë të respektuar. Sot nuk kemi agjerim, sot kemi festim, sot po festojmë dhe me të drejt festojmë me plot të drejtë dhe me plot merit festojmë nga se e përmbyllëm një kapitull shumë të rëndësishëm, një kapitull shumë të madh të adhurimit, ma dje prej adhurimeve më të dashura dhe më të rëndësishme në fejnë tunë, për dhe më të dashura tek Allahu i lartësua, është fjala për kapitullin e agjerimit. E përmbyllëm këtë adhurim me begatin me begatit, mirësit dhe gjitha të mirat që i kishte këmuaj. Dhe pas gjithë këti angazhimi, pas gjithë këti mundi, me të drejtë dhe me plot arsye, festojmë dhe gëzomi dhe kemi për shka, të gëzomi dhe kemi për shka, të festojme. Nga se për një muaj reshtë, pra muaj në Ramazanit, ishim në një sistem krejt tjetër, e ndruam sistemin e gjumit, ose kohën e gjumit, e ndruam sistemin dhe kohën e të ushqyarit dhe pjesë, e ndruam edhe sistemin edhe formën e të folur dhe të komunikimit. Nga sa agjërushëm, sa ishim, mundoheshim që të gabojmë sa më pak, mundoheshim që të lëndojmë sa më pak, që të flasim fjallë të pahishme sa më pak dhe të jemi sa më korrekt, sa më të but, sa më të mirë dhe sa më të mëshishëm në sjellit tuna. Pra ishim një muj komplet me gjitha këto begatit e më dhatë Allahu të lartësuar, për cilat vetëm Allahu meritan falenderimin, dhe vetëm ai është meritor dhe i den për falënderimet e tona të pandërprera dhe të pakufi. sepse me me dhuntin e ti, me begatinë e ti i kaluam e kaluam këtë sezon dhe e kaluam këtë kapitull kaq të begat me angazhimet dhe mundet të cilën, të cilat i patën gjatë këtij muaji të madhresh. <clears throat> pra me të drejtë gëzohemi dhe me të drejtë festojmë dhe kështu përmes festimit edhe përmes gëzimit që e kemi sot në këtë ditë feste, njëkosisht e realizojmë edhe premtimin e Allahut të lartësuar. E Allahu thot, kul bifot lillahi o birehmeti hi febidhelin ke feljefrahu. Thuaj, o Muhammed, thuaj me dhuntin e Allahut, me mshiren e ti, dhe po nëse jarrin dikush begatit dhe dhuntit Allahut, e Allahut, përfiton për tyre, edhe mshirën Allahu të arrin, fe bidhali ke fel je frahu. Me që tolë të gëzohen, me që tolë të festojnë. Kështu që më të vërtet ishim të begatuar, më të vërtet ishim të mshiruar në këtë muaj të madhë të mshirës që kaloj me të gjitha punët e mira, me të gjitha angazhimet i badetet të cilat i patëm dhe me të cilat e shoqruam këtë muaj dhe pikresht Allahu i lartësorët për deri ishin kështu, për deri sa i merituan begatit e mija dhe e arritën mshiren time, e merituan edhe mshiren time, atër me këtu le të gëzohen. Edhe ne gëzohemi dhe ne festojmë edhe kështu bëhet festa edhe më më dhështore edhe gëzimi bëhet më i kompletuar sepse pikërisht kërë gëzimi dhe kjo fest po vjen pas një mundi dhe një angazhimi shumë të madhë. Dhe pikërisht kjo është mendësia e të festuarit në fejnë tunë. Fajja Islame është fe e kompletuar. Është fe e cila i ofron zgjidhje besimtarve në të gjitha format, në të gjitha korat, në çdo vend, në gjitha fushat, sepse kështu e ka bë Allahu të Lartësuar. Dhe sikur kjo fe të mos përmbonte në vete e, festa dhe momente për të shprejhur gëzimin dhe për ta manifestuar harin, do të ishte e mangët dhe pikërisht Allahu i Lartësuar bëri pjesë të kësoj feja dhe festat. Mirë po, <coughs> mendësia e të festuarit, ose logika e të festuarit në fejnë tunë, është pak më ndryshe nga ajo që e bëj njerëzit e rëndëmët. Sepse njerëzit e rëndëmët shpesh her festojnë edhe nuk e dinë se për shfar për festojnë. <coughs> ose festojnë për gjëra që në realitet ishë dasht me vajtu për tu. Ose ishë dasht me undal me mëndu mirë, e me umërzit për tu, e jo me festu. mendësia ose logika e fesë, thot që festa edhe gëzohu mirë, po mas punës që ta kryrë, mas rezultatit që e rrinë, mas të arriturave dhe angazhimit të madhë që e banë në punë dhe që e diçka më atë punë, atëherë festa. Atëherë festo Dhe pikrisht festa e bajramit, e fitër bajramit, vjenë pas një angazhimi të madhë, pas një pune sistematike të pandërprerë, plot një muaj, me agjerim, me namaz shtes, namaz nafili, namaz taravis, me ledzim të Kur'anit, me gjithat solidaritet, qoft përmes fjallëve të mira, qoft përmes ndihmës financiare, qoft përmes formave të ndryshme tjera, që është regu kjoj solidaritet, pra të vanë gjithë kjoj angazhim edhe gjithë kjoj mund pas ti meritanit të, të festoni dhe të gëzori, si këpër këtë Allah e lartësuarë, Puno, pas taj do të gëzosh. Puno, se ke për, shka, për të festuar. A mo, feston pa punu? Qka feston edhe për shka gëzosh kur s'ke arrit as një rezultat? Ose nuk, nuk kondo një të arritur? Pra puno, se do të, do të kesh ku edhe për më festu, edhe për më gëzu. Dhe pikrisht, <coughs> kjo logik, ose kjo mendësi, nga shëqëran gjatë gjithë jetës, po dhe në botën tjetër. Edhe, si kurse, po nga të regonë Allahu i lartësuar, praktikisht, se nëse lodheni në, në, gjatë muajt Ramazanit me agjerim edhe me, me adhurimit e tjera, e festoni dhe gëzoheni pasit ka lën agjerimin ditën e bajramit. Kështu do të festoni dhe do të gëzoheni në botën tjetër, por punoni në këtë botë. Logarit në jetën e juj, komplet jetën që jefë ka dhonë Allah i lartësuar, 15, 10 17, 10 shumë 10 pak, komplet këtë jetë logarit në Ramazan. Logaritme që jeni duke kaluar Ramazan dhe kur do të festoni, kur do të bëhet Bajram, kur të ta ndim gëzimin në dhaharin, pasi të kalujnë botën tjetër, do të botë bajram. A mo vetëm se punoni. Punoni në Ramazan, do të gëzoheni dhe do të fesoni në bajram. Punoni gjatë jetës e kësoj bote, logaritne jetën e kësoj bote, si kurse me qenë mujë Ramazan, sepse nëse logaritni kështu, pa tjetër dhe s'ka ndryshe, vetëm se do të gëzoheni dhe do të festoni në botën tjetër. Kjo është ajo mendësia dhe kjo është ajo logjika e të festuarit në fen, në fen ton, e cila është pjesë e fes, ma dje kur besimtari festën edhe gëzohet këtë form, dhe më thonë në, në, në bajrame, këtë fest e shëndrën edhe në adhurim, e ma Allahun edhe përmes festimit edhe përmes gëzimit, sepse po gëzohet nga se e mbylla një kapitull të adhurimit, e mbylla një kapitull të punëve të mira. Mirë, a i të gëzohet ati i cili nuk përfitojnë nga të mira të agjerimit edhe Ramazanit? Ai mbetet të festojë dhe të gëzohet në ditën e Bajramit, edhe ai i cili ishte neglizhent, ishte, ingathet, ishte dhe i ngathët, ishte indiferent ndaj thirrjeve të Allahut të lartësuar për ta shfrytzuar muajin e Ramazonit, për ta xhuruar në këtë muaj, për të falur në këtë muaj, për të dhënë sadakën në këtë muaj, për të qenë solidar në këtë muaj, për të qenë bujar, për të fisnikëruar shpirtin këtë muaj. A feston edhe kë? Ose ëh a ka arsye? të justifikush me me festua kë, me uxua dhe kë, këj do të kishtë arsye për me uxua dhe me festua ditën e bajramit vetëm në një rast, vetëm nëse fundin e Ramazanit e shfridzan për pendim. Edhe thot, o oh Allah, qka vona, o oh Allah, qka miki, miki shumë, humba shumë, mirë po po të ajab besën që mo, nuk lejoj që me m'ik punë të mirë kështu, edhe sezonat mira, edhe thirjet tua, kaq bujare, kaq fisnike, nuk lejoj më më ik në këtë formë neglizhant. Edhe pendohet. E shfrytëzon fundin e Ramazanit ose ditën e Bajramit e shfrytëzon për pendim. Po, ai i gëzohet pendimit, sepse edhe pendimi është për vepra më dashtore, edhe është për adhurimeve më të rëndësishme me të cilat adhurohet Allahu i Lartësuar. E nëse e shfrytëzon këtë mundsi edhe pendohet për atë që i ka ikën në Ramazan për gjithat neglijenës, për gjithat nga thësi, për gjithat gjomësi, për gjithat mos interesim për këtë sezon, ka që të e shumë, ka që të begot, e nëse pënduhet, atëherë po ka, ka dhe kjo që ka më gëzu. Edhe kjo meritan më gëzu, edhe më gëzu dhe shumë, sepse po i këthejet Allahu të lartësua, po i këthejet vetës fillimisht, për shka e ka kryur Allahu, po i këthejet vetës, po i këthejet nefësit vetë, po i këthejet familjes e vetë, po i këthejet shtëpisë vetë, po i këthejet njerëzët vetë, po gjithashtu po i kthehet te Allahu te lartësuar. E po ky ka arsye me festu. Ka arsye me gzuo ky bashkë me ata te cilet agjeruan dhe e muajin e Ramazanit e shfrytzuan. Por ndryshe, s'kemi shfrytzuar Ramazanin. S'kemi agjeru, s'kemi punu, s'kemi s'kemi fal, s'kemi kolegju veten, s'kemi permisu, s'kemi fisnikru. Edhe për kët, për gjithë kët situatë, gjithë kët kaos, s'kemi pendu me çka me festu. Për çka më u gzu? Për çka më u gzu? Andaj, për të dhonë shi e gzimit, ti që nuk ka gjëruve. Edhe ty që ti, kjo Ramazani, në këtë formë kështu, duke qenë neglijent, indeferent, duke qenë mos përfilës, ndaj i thirive të Allah të lërsuar. Ti ki kjo, kjo mua i kështu. Edhe për të pas kuptim gzimi që e banë në Bajram, me agjerusit e tjerë, me familjarët që agjeruan, me meqet a gjeruan, atëher, njërose, dhe shokët të cilët agjeruan, atëherë në gjërose, këtë gzim edhe këtë fest, me ngjyrën e pendimit. Po e ngjyrose, atëherë kam e pas shi edhe gëzimi për ty. Kam e pas shi edhe bajrami, kam e pas shi edhe hareja, edhe gjitha këto që ndërmirën për ta shfaqur gëzimin edhe haren se e përmbyllën kapitullin edhe muajin e adhurimeve. Për ndryshe, për ndryshe me çfarë arsye dhe për çfarë të gëzohemi? Për çfarë të gëzohemi? Allah thot kul bi dhal kul bi fadlillah wa bi rahmati fa fe bi dhalika falyafrahu. Thuaj me dhuntit, edhe Allahut, arringtu, me mshirën e Allahut, ai që i arrin këtu me këtu të gëzohen. Mirë, kush mshira e Allahut tek ti? Ku janë dhuntitë e Allahut tek ti? Të gjitha ato të mira që po të jep Allahu vazhdimisht, çdo ditë, çdo moment dhe çdo sekond. Edhe ti nuk i vlerëson ato? Nuk e vlerëson thirin e atij që po të jep këto të mira? Nuk e vlerëson fjalën edhe e neglizhon atë, edhe treguosh i Mirë, me, me çka më ugzu? Me çka më ugzu? Andaj mos e humb shancën. Mos e humb shancën dhe mos e humb hopin. Mos e humb hopin. Po pendohu në këtë ditë, pendohu që të ka ikë diçka shumë e madhe dhe vendos që me permisuat e me korrigju edhe në të njëjtën gjendje mos me mos me kaluam kur dhe në Ramazani tjetër, më ia dhon besën Allahu të lartësuar se më nuk do të jem neglizhent ndaj teje, ndaj urdhrave të tu, nuk do të jem mos mirnjohës edhe mos përfillës ndaj fjalëve, këshillave, porosive tua dhe në këtë formë pastaj festo me të gjitha xherusit sepse meriton me festu. Edhe kështu duhet. Edhe kështu duhet të veprojmë që të festojmë të gjithë së bashku, ta ndijmë të gjithë gëzimin, të dimë se për çfarë po festojmë, të dimë se për çfarë po gëzohemi. Kujt po i gëzohemi? Po i gëzohemi një pune të cilën e kemi përmbyllur një punë të madhe të cilën e kemi kry, ja kemi dorëzuar Allahu të lartësuar dhe ta lutim